والآكبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله تعالى عليه وعليهم أجمعين اللهم اغفر لنا وارحمنا وحدنا ووفقنا إلى ما تحبه وترضى لنا يا رب العالمين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين تداشر ولزر بسمتار حمدي وفاليمندريمي تكون الله ذو الجلال صلاتت سلامت جثمون يان پر شپيرتين محمد صلى الله عليه وسلم كرس دعاء تونة الله ذو الجلال يان që madhëria e ti të na ban afë dhe makfiret. I badetin të cilin e bojmë, inshallah, Zoti kabul e ban. Allahu, inshallah, na i pranon namazin që e falem. Inshallah, Allahu, agjërimin na i pranon me ruku e me sejde që ka, ja, Rabbel Alemin. Dhe, inshallah, Allahu, na ban prej atyreve të cilet jemi në razin e Allahut dhul gjelal, jemi në nëhijen e Kurani Kerimit, në nëhijen e sunnetit të Muhammed Mustafa, sallallahu ta'ala aleyhi wa sallamit, të dashur vlezër. Pra, vazhdojmë ne sot me ligjëratën e dit në lidhje me spjegimin e surës Yasin. Gjë në përgjithsi folëm, për këtë sure disa hadithe i përmendëm, edhe pse thamë se disa janë prej hadithëve të dopta mirë, po disa prej ulemave kanë thanën mirë ashtë të përdorën ato hadithe, dhe ne i përmendëm inshalla shkurtimisht sa kemi pasën mundësi, dhe sot fillojmë të ajo ajeti i parë, mirë po, duke u abon me dije se sëherën në fillim të surave gjithmonë themi, shka themi e udhu billahi mine shëjtanir rajim o zot kërkojmë bështetje të ti kërkojmë bështetje të Allahu nga kush nga shëjtani i cili ashtë rajim nga një i cili ka hikën prej rahmetit Zotit dhe Allahu pastaj e ka përzonën nga rahmeti i vetë pra. Gjithmonë në fillim të surës e bojmë këtë, e udhë billahi min e shëjtanir rajim dhe bismillahir rahmanir rahim në përjashtim të surës në të cilën surë nuk ka në Kur'an bismillah pra surët Tawbe. Surët Bera, e dini shumë mirë që në atë surë nuk ka pra bismillah. Në qërët krejt, ki sistem, ki regull do të vazhdoje. Filimi i këti ajeti kuranor, lezër, përmendën, elhamdulillah, sot zatën pjeqe nuk paska, se pjeqet për në morin i me kod, do shta edhe ashtë të vërtet që do nere kemi nevoj, do pjeqen, do shta mi bon, dikush për gjematit që ta nin edhe qertë edhe vëlezërit qertë mësojnë, po do nere dhe për në i merë kohën, do nere dhe pjeqe me marë vetëm me qelen atë faqën e gjamiës, ku vinë pjeqet në rjetët sociale, Allah, Allah, loj, loj pjeqe, Zotin Zhala në arunë, vëlezërë, i drejtone edhe ata që të cilët më përcjelin këto,
ma me kujdes pak piqet, be pak ma me tërbije bre, ma me edet bre, edhe ku ta vetësh edhe me qkrume, po mira pak be me të ardhen edhe ti edhe mu marre. Se edhe pjetja kur të bat, do të bat me usul bre vlezër, edhe pjetja kur të bat, do të bat me edep, me sjelje, do të not menën se shfar pjetje ban. Zot inshallah në arru një arab, sa për fillim për të regoj një hoxhë në Egjipt, e kishë vestën një për gjematit, ama hoxha e kishë dit atë gjematin që jashtë, i zi, i larëm, shumë i larëm. E ka njoftën se ka ditë malin, e i ka thonë, o hoxhë, e piksa ju e di që e kupton një shfarpi që e bojnë të une, zoti hajrë inshallah, në runë o zotë. Toto hoxhë, a prishët Ramazani mi thonë grujës du. Thot prishët Ramazani. Thot si bre hoxhë prishët Ramazani, po së këtësen, vish pi thonë du. Thot po prishët Ramazani se e di që jetë e rejtën. Për qatë se rejna është një që i hupë se vapët. Merne me menë u lezërë. Në ta shpikësaj merne me menë sharpjeqe për atë për përmendi rigjani, avë kam në për rjetët sociale, në për mesenjera, në WhatsApp, edhe që bënd një peqe, ma me tërbije pak, Allah ju kënështë, inshallah, jarab. Allah ju rujtë, inshallah, juve dhe gjithë umetin e Muhammed Mustafa, sallallahu ta'ala, aleyhi wa sallamit. Pra, fillimi i kësaj sure është Jasin. Janë digerë ma vlezër, dishkronja, ka thanën Muhamedi sallallahu aleyhi wa sallemi në lidhe me shkronja të Kurani Kerimit, ka thanën se cila shkronjë që e ledzon të Kurani Kerimit e ka nga 10 sevape i kije. Një shkronjë elifun, elifi e ka, i ka 10 sevape, është një shkronjë lami i edita, mimi e treta, të trijët i kanë ka 10-30, këta disë gjerma janë që janë në fillim të surës, pra di gjerma, tu di gjermat kanë sevapët e veta kur lexohet kjo sure dhe kur fillohet kjo sure me këta gjerma të cilët janë të ndame të veçanta. Zoti i ka ndave të veçanta ulemat tash i përcjelli mendimet e ulemave dhe dietarëve. Çka thojnë në lidhje me këta gjerma Yasin. Dikush prej ulemave vlezër ka thanën, këta gjerme, këta gjerma në rëpikës pari, Zoti do t'ja u boje me dije njerëzimit se unë qoj diçka që ju nuk mundni me e kapën asë një herë. Këta gjerma janë prej gjermave që Allahu ju ka thonë në ajete qjera mushrikëve, jo besimtarve që i kanë thanë në Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që porrejnë, se ki Kur'an nuk është fjale Zotit, po është prej fjale stande. Shka i thotë Allahu, o in kuntum fi rejbin mimma në zëllna ala abdina, fa tu bisuretin min mithli, nëse ju nuk jeni të rahatshëm, keni dyshime në atë që ja kemi zbritën, robit ton, do me thanën, robit, kërë përmenë zoti robit ton, fjallën e ka Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, fatu bisuretin min mithli, bëve një sure njajtë së kur kjo, që me avbo me dije se për këtë që po flasin, për fillimin e surës dhe këtë Kuranin, është fjallë zotit, fatu bisuretin min mithli. Dhe në fund të ajetit koranor ka thënë Zoti, o lem të falu, o in lem të falu, nëse e bani, dhe pastaj ka thënë vull Zoti, ka thënë nëse e bani, dhe pastaj vetën shpërgjish Zoti, se e disës unë e bojnë, o lem të falu. Nërë o lem, dhe fun vullën kjo velen të falu mundonu këtë dunjaj e leqlot një ajet së në formon se është fjale Zotit kurse njerëzit e kanë kapacitetin e kufizun këtë drejtim. Pra ulemat disa thojnë se i fjala Yasin është nga emnat e Allahut Dhul Gjelal, nga emnat e Rabbul Aleminit. Një grupa tjetër thot kjo fjalë, kjo ajet Yasin, do me thanën që
Njerëzit do të kuptojnë se Allahu në fillim të disa surëve i ka prunë disa germa të ndame, germa që vetëm lexohen çashton germa të ndame në veti me ja bën njerëzve me dije se kjo është mucize, Kurani është mucize. Në gjitha Kuranin, Kurani i Kerimin pra ka në fillim të surëve, mirë po mas gjitha këtinëve shkronjave vëllezër, të ndame që janë në shumicën e këtinve, mas këti ajetit, shembol, Jasin, Hamim, Ain, Sin, Kaf, apo Kef, Ha, Ja, Ain, Sad, në gjitha ajetet kuranore ka të baje me Kurani Kerimin. Vetëm për jashtim të me një sure, nuk e përmend Zoti, nuk tregon për Kur'anin, po tregon për diçka tjetër. Në cilën sure? Në surën Maryam. Kaf ha ya ain sad dhikru rahmeti rabbika abduhu Zakaria. Kto se përmend Kur'anin, kurse në gjitha këta germa të ndame, tamisht në fillim shka thot Zoti Elif Lam Mim. Dhalikal kitab. Ki është libri, i cili lari i befi, nuk ka dishim këtë libër, merën e kontrolone, merën e analizone, një gabim të një shkronjës, sënë kini me e gjetën këtë Kuran, sepse është, inna nahnu në zëllna dhikra, wa inna lehu le hafidhun, ne e kemi zbritën Kuranin dhe ne e mbrojmë. Pra, Ibn Abbasi ka qenë në tërgjuman i Kur'anit, kështo Allah, kështo Muhammad Mustafaja ka qujtë, kështo sahabët ja kanë gjitë emnin, kështo kanë thanë në tabiinët, selefët, kështo kanë thanë ulemat, është tërgjuman i Kur'anit, do me thanë në spjegus i mirë i Kur'anit. E dini vlezër, spjegimi më i mirë i Kur'anit i ajeteve kuranores jashtë, Kur'an me Kur'an, nëse spjegot është spjegimi më i mirë. Pastaj Kur'ani me sunnet, pastaj vjen Kur'ani me fjalë të ulemave të dietarve. E këto e kemi një sahabi i cili është tërgjuman, i cili ka qenë afër Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Çka ka thënë? Ka thënë ja, se dy germa i ka Jasini, ja edhe sin. Ka thënë fjala, germa ja, do me thënë o ti. Dhe sini e simbolizon njerion, që Zoti i drejtohet njerit duke i thënën ja insan. O insan, o njeri, ndëgjo mirë, të jesh i kujdesëm shka po vjen mbrapa. Dhe grupi i treti ulemave kanë thënën se kjo fjalë, këta di germa Jasin, kanë të bëjnë me një emër prej emrave të pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallamit, se thojnë ka thanën Muhammad Mustafaja alaihi salatu wasallam, e përmendë edhe Imam Kurtubiu në tefsirin e tij, në shpjegimin, librin që shpjegon Kur'anin shumë mirë edhe qartë, ka thanën se thot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, i ka thanë Allahu mi kanë gjitën, Allahu mi ka përmin në Kur'an, mi kanë gjitë disa emna në Kur'an. Kanë thanën cilët janë ja Rasul Allah, ka thanën Muhammad Mustafa alaihi salatu o salami, Allahu ma kanë gjitë emnin Muhammad, që për sallallahu alaihi salami përmendët në ajetin Kur'anor, Muhammadur Rasulullah, walladhina ma'ahu e shiddahu ala l-kufari rrahamahu bejnahum, Muhammedi është pejgamberi i Allahut dhe ata shokët, sahabët janë mes veti, kanë dashuri mes veti, të rrët e shiddau alel kufar, të dashur janë mes veti, subhanallahu vëllezër, ndalna këto, të dashur të but janë mes veti muslimanët, Zoti thotë shto, Muhammedur Rasulullah, Muhammedi është pejgamberi i Allahut, walladhina ma'ahu, dhe ata që janë me ate, e shiddau ala l-kufar, ruhama u bejnehum, janë të rrët nda jo muslimanve, kurse janë të dashur me zveti, dëbut janë me zveti, kurse ne e kemi të kundur tënë, ne në me zveti qojmë azgan lëk,
A kur vën puna me tjerë që në Palestinë pramit a e poshka, a e poshka i bo në vlezër. Një bot, 1.700.000, afër 2 miliardë musliman vetëm këshirin apër rjetët sociale. Dhe i nxjerrin zhak prej xhamisë me çdo laksas, njëna prej tre xhamive, a e çel gojën ndonjë. Për mua e për ti sa punë e madhe, se na nuk luajmë rol në këtë dunjë shumë. Jemi sa një pikë, ndoshta edhe me një më e vogël se një pikë ujin deti. Luajnë rol arabët, luajnë rol ata udhëhecët që janë, askush gojën nuk e çel, vetëm këshirin. Subhanallahu, Zoti na ruaj ja Rabb. Pra, Semanillahu Muhammad, Zoti më kanë gjitë emnin Muhammad, pastaj Ahmed, që përmendët në Injilin e Isës alayhi salatu o salami, ku shumë një pjesë e madhe e ulemave dietarëve thojnë, originali i Injilit është në Romën e sotit dikon. Bile e kemi pasën një alim, një muhaddith, një në Jordan ka qenën, a i thëjke është një hadith që e tregon edhe me plame dhe me vend se ku është vendi i Injilit në Rom, në Vatikan atje. Mirë po, nuk jemi në këtë temë, thot pra Allahu dhe gjallë, ja ti min badi smuhu, një pengamer, i ka thonë në Isës alihi salatu oslam, që me e ditën krishterët, ata e din një pjesë, po një pjesë edhe e din dhe se besojnë, vjen mas këti ismuhu Ahmed. Emri e ka Ahmed, Muhammed pra, Muhammed, Ahmed, pasaj Taha, surët Taha, shka thot Allah dhe gjallë, Taha, ma anzalna alejke l'Kur'ane li të shka. Taha, mudethir dhe muzemmil. Këta janë emrat që thotë Rasulullah, Zoti mi kanë gjitë në Kur'an. E dini shumë mirë kur ka ardhën, masi ka ardhë shpalja, kur anë shtutën Muhammad Mustafaja, për hertë parë për takot me kenë, për takot me Gjibrilin, për hertë parë për e shetë Gjibrilin në formën e vetë. Një kra sa 500 kraha, një kra i ati, prej lindjes edhe në përëndimi madhë mërë me menë shfarpabje. Ashtot Muhammed Mustafaja, kur ka ardhën në shpi, e ka pasën grujën e vetë Hatijën, nanën ton Hatijën, nanën e muslimanve, shka i ka thonën Hatijës? Zemmiluni, zemmiluni. Në erëherën tjerë, dëthiruni, dëthiruni, mbulomni. Qetërën herë ka thonë mështelën, me jamulli se kam efët në kanë hi. Subhanallah, Allah është dhërë gjalli ka thonë në Kuranë, ja ju el muzemmil, kum il lejle illa kalila. Pastaj ka thënë ja el mudethir, kum fa endhir, o rabbe ka fe keber, o thijabe ka fe tahir, o rrush se fe hëgjur, o të i mbulu me i mushqel, që dhe madhnoj Allahun dhul gjelal, që madhnoj e Zotin se Allahut ka me të rujtën. Pra këta pes emna, sukur që, që përmendën këto, pes emna, thot Muhammed Mustafaja, mi ka lanën Zoti, njani pjatin dhe pes emna dhe ashtë, pra Yasin. Emni Muhammed Mustafas, Yasin. Zoti inshallah në takot në gjennet me ate. Dhe vazhdojmë nuk ndalmi ma shumë, se ka mendime të ulema dhe ma shumë, unë vetëm këta tre mendime i mora, që më ndukët dhe më pushojnë ma shumë, dhe shumica ulemave pushon të ajo e cila është se emni Yasin është emni Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ai i cili nuk ka gjunaj, Allahu e ka rujtë, e ka mbrojtën, prej gjunave nuk ka gabu, nuk ka bo harame, nuk ka bo mëkate Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, sepse kanë wahjun juha, a, ka qenë shpallje, shpallje ka qenë, kur gjonë qëtër ma shumë, po vetëm ka qenë shpallje, shka ka thonë Allahu, aja te ka vepru dhe ka punu, dhe dalmi të ajeti qeter, të ajeti me njëherë që në gjitët kësaj që thamë, mas shumë, mas gjitha girmëve Zoti, të ndame që janë, ka thanë në gjithë mund, ka më fjallë për Kur'anin. Dhe këto Zoti bën bije, betohet Zoti, në shka betohet o vlezër, shka thotë Allahu dhe gjallë, vel Kur'anil Hakim, vëllë Kur'an, të kjo ndalmi, pasha Kur'anin, kështon ka thonë Allahu dhul gjall, pasha Kur'anin, e tash me undalen, bia e zëbetimi e Allahut, a i ka kryu gjithë shka dhe diku betohet në shfar betohet,
Me një send Zoti ku betohet, ajo ka vlerë. Allahu ka betu në lapsin. Çka ka thonë? Nun, wal kalemi, wa ma jesturun. Apo nun, një fjalë nun, dhe ka thonë, pasha lapsin që shkruun. Do me thanën, lapsi ka vlerë, shkolla ka vlerë, e mesmja universiteti, akademia, karrikën me enze ka vlerë, me shkrujtën fjalë të mira, me shkrujtën dituri, shkencë, Kur'an, hadith, ka vlerë se Zoti u ka betu në këtë, dhe këto u ka betu në çka? U ka betu në Kur'an vlezër, në Kur'an u ka betu. E tash neve, analejot neve me u betu, së kur që Zoti ka bombien në për tisa sende, o duha, kohat që është para dreke, apo velfegjër, pashagimin, mëngjesin, analejot neve të lënë me bombien? Jo, neve, vetëm një analejot me bombien. Edhe atë jo shumë, analejot vetëm me bombien në Allahin Dhul Gjelal. Ka thanën Muhammed Mustafaja alaihi salatu wasalam e kanë vetë, ja Rasul Allah, cila është bija e muslimanit, si do të bëje bije muslimanit, ka thanën, bija e vetme, edhe nuk do të teprot, se aj i cili e tepron, është i devijum ndoshta, men kane halifën, fel ju khlif billah, aj i cili është i devijumi, i largun prej rrugës vërtetet, le të bëje bije shumë, edhe ke pa disa bësht, disa pikrisht, disa që rrejnë, aj 100 herët bëmbje përsa Zotin, përsa Allah, si dytë i përsa një Allah, përsa Zotin, Allah, një herët dhe banë, ka thanën Muhammed Mustafa alaihi salatu wasalam, bija e vetme është, që lejon Allah është, vallahi, billahi, tallahi, që kjo është bija e muslimanit? Jashtë të kësaj, s'ka, ama pashaj, i kish pas i baba në kulm, kish pas metën për Ramazan, deri masiftarit, se në kanë shdripën, se në kanë gjithë shkallë dvoja, fa bënë kebija, pasha babën që bat metë në kulm. E Allah i të këna është ti me gjithë babën tanë. Pasha babën që ka metë në kulm. Subhanallah, ashtë bije kjo? Jo, nuk kanë bije kjo. Pa ka thanën Muhammed Mustafa alaihi salatu aslami, bija është vëllahi, billahi, tallahi. Pra, Zoti kur betot në diçka, do me thonë ajo ka vlerë, vlezër. Do me thonë, Kurani ka vlerë. E tash ne, si do të silmi ndaj kësaj që Zoti e ka bo bije, është betun këtë. Ne do të talezojmë, ne do të me këtë të veprojmë të punojmë. Dhe para kësaj, kur ta marmi ndorë me e lezu vlezër, shtash është Ramazan, muslimanët ma shumë shtash lezojnë, shtja sezoni i Kuranit, mas i dalë Ramazani i mshelmi Kuranët. Kurani do të lezojt mirë po ka tërbije, ka regula vlezër, për para pleqt, baba plak i jemi, dhe baba plak i joti, ku ka pasën Kur'an në të sobë, është tutën me rame fletën. Qa është që e ka ndëru Kur'anin? Ku ka pasën Kur'an, është tutën me i shtëri komë Kur'an. Kur ka lezu Kur'an, si ka shtëri komë, ka netën, e ka në vetën, pse kështo, ka thanën, po ndera është respekt se po foli me Zotin, a mujën e me foli me atë Zotin tim, me atë kryusin tim, që më ka kryu, unë e të foli edhe konë qëtërit, asë një herë jo, tërbije dhe edukat, tha e ka në vetën një plak, i bën Gjozi, rahimahullah, e ka vetën një plak, para namazit të drekës, po merë tha abdes në shatërvan, Alim ka qenë, djetar ka qenë ki hoqë i bëndjozi, e ka vetën në shatërvan, i ka thonë, abdes po merë, ka thonë, po, po marë abdes, ka thonë, po herët, ka vakt, ala dreka, ka thonë, ala s'ka thia, ala zoni, ka vakt, herët, po merë abdes, dhe të pasmet minuta, herët, ka thonë, une nuk e priti me thirë rëzani, me më thirë rajmu, pra se me më thirë shkoj ullë në ndygoj, mrena në gjamije në gojë zanin. Edhe këshirë Samira, është sevap, sevap me mundësi, kur njëse e zoni me thirë, mësë rëj në bërë gjamiës, mësë rëj në shadërvan, ke mora abdesë e sashë rëj, ka dale se e zgatën ki, ki ka të ravijet e gata ki, ki me zini, si që janë njëse asë nalë. Sevap është në gjami me hi, me ngu me zinin, dhe ka thanën Muhammedi sallallahu alaihi wasallam,
sallallahu alaihi wasallam, dal për temi, ka thënë ai i cili bat gati për namaz dhe himrena në xhami e ngon ezanin, thot ku të thoi Allahu Ekber, thot ai Allahu Ekber, ku të thoi eshhadu an la ilaha illallah, thot eshhadu an la ilaha illallah, eshhadu anna muhammed rasulullah, e përsërit. Kur thoi hayya lis salah dhe hayya lil falah, thot wala hawla wala quwata illa billah, kur thoi allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah, e përsërit. Dhe pastaj e ban duan allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati al qa'ima ati muhammedin al wasilata wal fadila wab'athu darajata al aliyata al rafi'a innaka la tukhlifu al mi'ad, dhe e ban kët dua, thot rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka hin jannat ai cili praktikon këtë. Ja, rab. Që shfarë garance, ama a e keni provu që pisot provone, nesër, ose sante në të ravi provone, a mund të shdërnë qësh me për cilë. A din zëzvesja me ma dhe e shejtonit që që doa. Këshirë sa kanë me t'hikën, e shëdën në Muhammed Rasulullah ka me t'hikën, vish ku tanish Allah e kërbiti se zanin. Pse, ka thonë garancë Muhammed Mustafaj, a i cili e për cilë njëherë, bile njëherë njëtën e vetë, gjennetin e ka, si dalën në nërmës me iman për kësa i dënjë, gjennetin e ka të garantumë. Pra tërbija ati hoqës, se u largohën vëndi adhal pejtemi, ishte kjo maherë, ati plakit që i tha hoqës, tha spriti me më thirë vëj vetë. Kurani kërinë mi vëlezër, ka tërbije, ka regula, dosh ku ta mish Kuranin, mëse merë pa abdes, se nuk ka libra ase Lokmanit, ase Tarzanit, ase Ibrahimit, ase Aristotelit, ashtë libri Allahut dhul gjelal, la jeme suhu illel mutahharun, nuk e marin këtë jashta ata të cilët janë të pastër, jashta ata të cilët kanë abdes dhe janë të pastër, se ashtë Kuran o lezër, kujdes Kuran, ka marë Kuran, u ka shtrin me disë gjamiës, kam përmikom edhe lexon Kuran. Jo, asnjë herë jo. Runu kësaj, Zoti inshallah gjithëve na runë dhe na mbron ja Rabb për hir dhe nder të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Edhe një dukuri e keqe te na që është, ndoshta pitë vetë veqja pia nisi vëllezër. Subhanallah. Shpërndajnë Kurana në xhami, mule me morrnia. Shpërndajnë në rrugë, mule me morrnia. O vëllezër, 20 Kurana unë në shpej i kam. 20 korona, ndoshta ti kje ma shumë ose ma pak se undi. A lexojnë ato be? Jo. Mësi merë be. Merë be një qatë që e lexojnë bre. E ata që si lexojnë, heki prej shpije, jepja fukarave që s'kanë me ble. Jepja taleve dhe në gjami. Ama mësi rinit në vitrinë ata. Se nuk është për me zbukuru ketë. Mësi banë me tentene ketë. Kjo do të shkoqët, ka bak, qoqët të shkoqët. Nëse si shkoqën në qoqët, kur gjonë s'ke bon, dhe me këse ke lezu me një fjallë. Një Kuran në shpej, si cilit është në regull, ama jo 10 Kurana në shpej, asë një se lezojmë, mozat Allah, ditën e kiametit, ka me të lip hak për Allahut dhul gjelal Kuran Kerimi. Jarët në kamajtë së në ka lezu, nuk po foli për ata që zdin me lezu Kuran. Nuk po foli për atë, që zdin me lexu Kuran, ashtë marrëmës me dit me lexu Kuran. Gjamiët në të në antë gjami, në të në antë hoxalar, hafëzlar ka, mi thanën hajde me mu, hajde ullë mi ta mësoj Kuranin, se zban pa e mësu Kuran, nuk ban pa Kuranin, se marrë ashtë në medalë për Allahut, për Allah që se di Kuranin. Zotë inshallah gjithëve në runë dhe në mbron për hirë dhe ndërët Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallamit. Pra sahabët, një prej ulemave shka thot sahabët radiallahu ta'ala anhum, edhe tabiinët, selefët, kur kanë marë me lexu Kuran, janë dridhën, i kanë vetën, pse? Ka thonë me Zotin po foli. Kjo është, për i lexoj fjallë të Allahut dhul gjelal, dridhëna, tutëna, më hip një tutë, se me Allahum po kontaktoj. Dhe fjalla qeter e cila është, wal Kuranil Hakim. Ajo e cila thot Zoti pasha Kur'anin, i cili Kur'an ka urtësi në vetë vete. I cili Kur'an ka urtësi në vetë vete. Urtësia e urtësia të Kur'an i Kerimit. Një një kuptim i kësaj fjale është se, ki Kur'an, kjo fjale Hakim, do me thanën se ki Kur'an nuk ka të meta. Ki Kur'an nuk ka gabime.
ki Kur'an nuk ka lëshime, ki Kur'an deri ditën e kiametit nuk ndryshon, që ki ashtë, deri në të moment që prishët dunjaja që ki ashtë nuk ndryshon, dhe mendimi që të rashtë, El Hakim ka fjalë të urta dhe udhëzose që e mëson njerin, Kur'an i Kerimi ka fjalë të mira, ka ajete që e udhëzon njeri unë, e mbron edhe prej gjunahëve, o la jeshar badukum min bad, mësu keshnin me zveti, mësu talnin me zveti, mësu lunin me zveti, mësu bani intrigra me zveti, mësu përgojonin me zveti, mësu shpifnin me zveti, këso dhe dhe Allah, kullu është rëbu, o la të srifu, innehu la ju hibbul musrifin, hani, pini, mësu të proni, se zoti ata që e të projnë nuk i do, ku nuk i do, ata që vesh hajnë që jetë e pojnë, jo, edhe në muhabet të e për, Zotin nuk e do shumë muhabetin, nëse jetë e pronë shumë, edhe me nejtën këshku misafir dikun, Zotin si do ata që jetë e pojnë, edhe me nejtë këshku dikun misafir, edhe u bosatit dhe të këshku pinjar dimnit, u bosatit dhe të i e kurdis, një sahat një qaj, mashallah ata qajt ka të randzi, këti pinjajt i pritin miqit dënja mëlsin, të i slivrit, të i qajt, edhe një më shpa se shumë ka në godit sot. O vla, Zoti ka thonë, Zoti se do, si do ata që e të projnë, o vla, ora dhe tu ka bo. Ajtë do ma qini pekshirë orën, te i e kurdisën ati. E kurdisëja i babashe, e kurdisë ati dhe shosh, subhanë Allah. Asë neje nuk i do ajtë që e të projnë, asë në haje nuk i do ata që e të projnë, asë në bised nuk i do ata që e të projnë, o vlezër. Edhe mjolt me hongër të epre dhe ajo të bëndë midin, lukë dhe të bëndë zjanë. Kurani i ka hikmetët e veta, urëcit e veta, urëci e urëci sa të dush, o vlezër. E përmenë Kurani krijimin e Azreti Ademit edhe të Havës, që që shfar urëcije në mëson neve, që shfar urëcije e mirë. Thot Allahu dhe gjallë, wa khaleqa minha zaujjeha, wa bethe minhuma rijalen këthiran wa nisaa, wa të kullaha lëdhi të saalune bihi wa lërham, inna Allahe kane alikum rakiba, Allahu e krijoj, wa khaleqa minha zaujjeha, prej ati, prej ademit, prej burrit, e ka kriju sefti grujën Allahu dhe gjallë, grujën e ka kriju, prej kuj, prej ademit, shto e kanë spjegu edhe ulemat, prej këtia jeti kuranor, dhe prej hadithëve dhe ulemat që kanë spjegu, kanë thanën, Zoti kër e ka kriju grujën, e ka kriju, e kemi spjegu shpesh, pe ati brini të shtrem, i cili janë brini në anën e majtë, brini shtrem, jo me në nëshmu grujën, brini shtrem, jo, po brini i shtrem, pe e maj ka zemrën mos të bere, brini i shtrem që e mba zemrën, dhe Azreti Ademi paska qenën të fletën. Kur i ka dalë gjumi, e kini ndëgju shumë herë këtë, edhe hadithë edhe fjallë të lemojë, kur i ka dalë gjumi, e ka pa një gruje afer. Ka thonë jarëp, kusha është kjo? Ka thonë Allahu, ka thonë havan, gruja e jote. Pra të fletë burri. Kurse, gratë kur lindin, lindin zgjutë. Nuk janë të fletën. E pse dalimi borri shërëzor, që shërë hikmeti shërë urësie, e pse dalimi ko ka kështo, kur Zoti e ka kriju prej trupit ati, ka dalën një gruje, një krije se cilë ashtë gruje, a kom të fletën, kur lind gruja, nuk ka të fletën, pa ashtë qutë, dhim të t'i ka, ndoshta që shtojnë gratë, ndoshta edhe me thikë, me të mshun, me disë, nuk dhe ma shumë se sa kur ta lindë e fëmijën, edhe për atë i ka hak ma shumë nanës gjali, tri herë se sa babës, se nanë mujë lodhët të e majtë në përbarkë, edhe dhimëtët e lingës janë të rana, thojnë. Pse ashtu, a thua Allahu dhe gjali, që shfar hikmet, shfar urëcije, sepse. Groja, kur pëndi ka dhimë, për shqip ka dhimë tonë, atë që për i vika, për i dilka, ma shumë për e dojka se për i dhimëtës, Zotje pa kryu në atyre në asaj që ashtë, për i kur ka dhimë, kur ndin dhimë, të në e do ma shumë. Ka e do ma shumë? Atë që e linë, e vladin e do shumë, nana, edhe baba e do, nana ma shumë. Smuat, aj baba se ka shumë gali, smuat, ka temperaturë, ka gripë, me rëve që e në doktor, bo, hape se i ka përcenë. O njeri, sa është mirë gjalli, ashtë se i ka përsen, burët janë qashto, Zotit natyren e ka kriju qashto, gratë smojnë,
e merë në krajnë rogja vetë dhe e qonë në mbulon. Kurse burri të fletën, pse? Sepse burri koka, natyrën e paska. Allahu ja ka, e ka kriju që ashtonë. Nëse ka dhimë, nëse ndinë dhe një dhikë, mos do me pa. Edhe për ate Allahu e ka nun gjumë ademin që mës ta shofë, mës ta një dhimëtën kur të kryot hava prej brinit të shtremë, mës ta një dhimëtën se pastaj nuk e do. A në gjumë kur anë shsenin dhimëtën, pastaj e do ate. Dhe kjo është ajo lidhja që Allahu e ka lidhën pra, e ka lidhën ademin alihi salatu oslamin me havën, edhe kjo është një prej hikmeteve që Rabbul Alemini e përmenë në këtë ajet kuranor dhe në ajetet tjera që Rabbul Alemini e përmend dhe Zoti Dhul Gjelal pra ajetet tjera të cilët kanë hikmete, kanë urtësi ku thot këtë ajet vel Kurani il Hakim se thot Allahu se është i urtë Kurani dhe mëson shumë gjana njeri u ti mëson që ka thonë Allahu dhe fi enfusikum e fela të psirun dhe në vetën tuj trun trupin tuj apo shifni Allahu që mos ka kriju apo shifni vetëm koci ulema kanë thanë, vetëm lojët e kocive në krijën e njëriut, 55 lojët, s'ka thonë hoxha këto, unë e kam lexu pi mjekve, mjek panë thanën, 55 lojët të kocive, vetëm në krijën e njërit, sa krije, një ka qore krije, 55 lojët të kocive, Allah u këshirësha dhëtë, me fjalë të urta dhe fi enfusikum e fela të psirun aspe e shifni vetën zoti që shu ka kriju ojnë sa në njërës aspe e shifni këshirën trupin të uj vetëm këshirën e nërë këtë trupin modeli jo 2022 nuk ka model si modeli i njërit kemi thamë Mercedesi 67-70 del modeli 2022 ka dal modeli ta shantë dal një qeter ama modeli i njërit asë një herë s'ka, nuk del më del matrit, pse? Sepse ka kriju Allahu Dhul Gjelal. Zote ka kriju. Dhe lë Kur'an il Hakim, dhe pastaj Rabbul Alimini në këtë ajet Kur'anor, e përmen shumë qartë dhe shumë mirë. Ajetin qëtër që lidhët, edhe këto edhe vetëm e përmenmi edhe inshallah me zotit e ndalmi nesër e vazhdojmë, inneke leminel murselin. Bija e Zotit, betimi Allahut në këtë ajet kuranor që ka thënë vel Kur'anil Hakim, pasha Kur'anin që ka urësi, pasha Kur'anin që do të jetë i gjallë në mesin e muslimanëve, pasha Kur'anin që do të lexohet në shtëpitë e muslimanëve, pasha Kur'anin që do të punojnë muslimanat me Kur'an, innaka laminal mursalin. Te kush tash janë problemi? Problemi është e mushrikët të mekkelit që se kanë pranu Muhammed Mustafan. E këto filon zëtëm edhe spjegimi. Dhe zëtëm këto filon spjegimi më i gjan i kësaj sure. Filimi i kësaj sure këto filon. Inneke leminel murselin. Të i e prej dërkuj drejtot. I drejtot ati i cili thanë filim. Jasin, ja Muhammed, o njeri, o ja insan, o insan, o Muhammed. Pasha Kur'anin të ije pengamberi Allahut. Ani pse mushrik të pranojnë, të ije pengamberi Rabbul Aleminit. Leta pranojnë ata se mugjizja është, mugjizja e para e ka përmenë Zoti Kur'anin. Për me ditë ata që ti e hak, Kur'ani është mugjize. Të i ke ardhë me këtë mugjize, sikur që Musa alaihi salatu wa salami me atë shkopin e vetë, me mugjizën e vetë, ju kalzoj bëni Israelve se janë pengamberi Allahut Dhul Gjelal. Sikur që Ibrahimi, kur e hudhën në zjarën, 40 ditë kemi thanë, 40 ditë kanë mledhë në zjarën, kanë mledhë dushki, kanë mledhë dro me e kalazet Ibrahimi. 40 ditë kanë mërë me menshar zjarëmi, 40 ditë me mledhën, këtë njerëzit, këtë qiteti, këtë fshati, me mledhë dru me e gjegën, a disa dru, nami druve mledhët, kanë mledhë dru 40 dit, 30 dit, derin 40, thojnë, ashtë kalën zjarëmi. Ata e kanë gjujtën, me skele e kanë gjujtën, se si janë afro, afro, si janë tutë, se për i gjegë, shka ka fluturun, qëllë, të zjarëmi, Ibrahimi, ko a kalë, gjithë shka është deqë, ashtë gjegën, ashtë përgjitën, ka kalu një zonë, është përgjitë në hava, ku me ditë sa nalë, mu paskonë, pëse, qa është prej flakës
gati akonën, zërmi madhë, 40 ditë u ka kalën, mirë po ajnë me disë. Ka thonë Allahu Dhujal, ja na rukunu berdan vë selamë, ala Ibrahim, oz janë banu pache, banu ftoft dhe pache, për Ibrahimin alihi salatu zëllam. Për deri sa dikush për ulemave ka thonën, ka thonë, nana e vetë edhe për ndali, këtë nesve vazhdojmë se koha pas ka hesën, ma bani Allah që jetë provo, e kam bolë 35 minuta, më stavanoj shumë se, si po vanoz, atëm është e vërteqës, atëm edhe ligjeratës jihup efekti, ka thonë, nana e vetë pas ka kërku, me e taku Ibrahimin alihi salatu zëllam, a i zjarë, pas ka kërku me e taku muafru, i ka bërtit prej largë, o Ibrahim, a bën me ardhë me qafa muj, o i nanë, mos e djegësh, o birë, edhe me u djegën po du të qafi që të ngoj njerë, se nana thanë dhimët për e vladë ma shumë, Allah i ka thonë emër, i ka thonë thujlët veni, edhe e ka qafën, ka hi u ka afru e ka qafën gjallin e vetë, subhanë Allah, Allah insha Allah nanë tona gjennetin një bënë nësipë, e ka qafën me letë Allahut dhul gjelal, dhe u ka këthi, e pra, pse pe përmendi këtë, sikur që Musës pat mugjize e besun disa prej Beni Israileve, sikur që mugjizja e Ibrahimi që ishte që Zoti e shpëtoi në zjarm, Allahu i ka thanë Muhammed Mustafas inna kalamin al murselin, dhe qëto insha Allah nesër e vazhdojmi, Allah insha Allah në arun për gjithat qijeve, ibadetin në i ban kabul dhe Ramazanin lilla el Fatiha.